Ruju pe që ty, darmen se jemi dis rrugë. Veç pak, hajt, hec, hec. S'pe njoh kush është ky. U gafi. Tri herë nalën policia. Bro, can I drive? Can I drive? Tash ti e po po, tash ti e, tash. Jo, po. Ani me shërt, një anglezin. Ej, mirë se erdhët në vlogin e dytë. Sot ja kena nis në qytet, ha? Ku a mirë për sot? Sa do veç tash? Tash ja nisa. Se gafi edhe në gjumë është. Su ka qup i gjumit, nuk është ala online, ma vonë folim me këta. Sa kjo është në gjumë, unë, ja. Isaka, je në gjumë? Që, a, i pas ka si syzat Isaki. Kështu që kena vendos 8 veta me shku me pi çaj. Edhe 8 veta po lypin çaj me pi, njëni anena, njëni kënena, njëni nalt, njëni poshtë. Në po do simit edhe çaj. Ky po don simit edhe çaj. Aj me det, aj me det. Kështu që ta kthejmë në fund se çka kena me hongër, a? Edhe asja hamburgerat lashtë po do me hongër. Aha, pa tjetër. Nëse, ku o koka e mirë gaf, ku koka e butë në Istanbul, që si do kështë do me ble. Kështu që mos harroni para se më nisni këtë vlogin me bo sub edhe like. Po, ta këshyrim se çka kena me bo, se sa kena mu polo sot me këta katunarë, që kanë ardhur këtu, se po lypim me këtë i kanë marrë ka 10 euro në xhep dhe po dhënë pare me thoj, a, va, va, va. Po presim pare me thoj. Si ju tregova, koha është perfekt sot, është flat, është nuk ka shi, nuk ka borë që sa kanë borë, ka ne, s'ka borë, s'ka kurgjo. Që jemi të i ndru parat euro me lira, ti marrim ka një pjesë dhe pushojmë me pi kafe e çaj. Në me 8 veta, unë jam baba i këtyne, pra thushti ka dalë baba me 8 fëmijë. Ose ajo princesha me 7 patulaka, me ata të veta. No, no, ajo princesha që ka 7 atë. Qashtu po vetja po më duket. E nejse, ta këshyrim. Jo, ka me pazare. Ne në 2 euro më pazare. Tash ti e po po, tash ti e, tash. Jo, po po tash na do e, do nuk jam. Adem, shko u bo Adem? A bonë pazare? Jo me këta janë si janë këta. Sa e dhaje ti bab? Sa euro ja thash bo. Boll më riko? Po dhe dhe unë i thash. E, Po, s'po kanë. në kapolle çarshi i ki ka 2 Po, euro I be. thash dhe, i thash. Ja, a do rëz, ja, i piu. Ha? Ma vonë shkon ma shumë, edhe atje poshtë japin ma shumë. Se atje ndryshëm, atje në turp, të shumë. Më shumë e? E, a kësi blesh në këta në kapolle çarshi? Jo, bro, ku, thuj, së më dashtë. Po. Njëra 47 Sa, nis, kanal, hiç. Halal e kush. Jo, jo, le të mbjellësh. Vetë armen në tele sa pare pi lyp allajle. Kush? Çky bloki. Në tele? Lep, lep, mos e, lep, mos e. O vesh vetë bre Uf, një. ja, po, se ka pazarli shumë i fort apo këtë. I ki go besnikit, ja. E kom E, kall. na të shatone, e pazarin ja kene përmend. 30 i lyp ja. Po në hongësh be vlla? Jo, hajde, po shkena kapolle çarshi. Jeni bo këtë milionere, jeni bo shtash, ha? E ku e pa të tu? Që o këto jemi. A di çka në shkush ta? S'kemi marrë vesh. Bob, a i ki një euro me më Që pas ke 1000 në hasën. 1000? Go, sa po të mi, 5000 për ka? Po be 5000 po më duhen për kau. Një Jepja. Ja, do të marrë vesi më, që kishin pore drejt kështu. Ai isha të prit kemi marrë pore tona, edhe vetëm allo merri si. Jo, tash tjep edhe me 2 euro. U tash ja marrë në pas zëmi. Edhe me 2 euro tjep. E, kjo nuk e di. Që Bob, mos i thujmë këtë ka 15 euro, unë nisëm më me zora. Ka 15 euro, një thuj, janë një dy ditë i hupi në Istanbul. A dhe ma theve ti para? Po, unë në bankomat. A, kush ka? Ky janë drejte, ky drejte pi bankomatit ky. Flap, flap ky. Sa ti morën, 12 euro? Unë jam Gen Z, bab. Generation Z. E, sa ti morën, 12 euro? Pa. A, ja pas kam në tërt. Nese, hajde koftë. Nese, se është po dalim me hongër, mëngjes, kafe, çaj. Ah. Që, një grumull shqiptar midis Stambollit. Ah, va, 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 va. Ata po bërtosin, veç këta pja kalojnë krejtve. Taksim'de geldik abi. Nerede geldin? Nerede geldin? Taksim'de. Taksim, Simit Sarayı. Yok ya abi burada yok. Burada çok pahalı. Oktay, që të një si peshkësh aty, zë vendin, hiç mos si aty në deti. E, pas ka bëgi njerëz marrë këtu në Taksim sot? Ah, sorry. Këtë në arre plaka që kena dalë për para. Nese. Ajde, baco, po pina kafe. Ama bir alamıyor. Hepsi ayrı ayrı. Abi burada hepsi ayrı. Sizinki de espresso sadece. Bana bir ekstra. Edhe kur, kur kena dalë pinonës, kena dalë ere ere. Si cili për viti po bë punë, biro baco. Hey İshak. San Sebastian Cheesecake. E. Video apo. Gaf, këshyri biznesmenat e Kosovës në Istanbul, që të i pasë. Në 100 euro tash po bibliotekën që kanë miliona që kanë. Pare Jo, ky, jo, ky, ky 15 orë e thej. Ai atje 25. Çka po do këtë veç? Qyra, qyra, s'po qitën krysh, ha. Qyra, qyra. Tash. Këto. YouTube. Ademi po nejnë live, hajde, hajde. Kafe pitëm, ujë pitëm tash, u nisëm rrugës për te Galata. E, fëmija, a keni pi këtë kafe, po? A po doni edhe nesën? Çushtrat e keni marrë me veti? Ah, biro, në çdo dërgoj po nalen, jo në Adidas, jo në hamam, jo qishin ka ardhur, jo gjithçka. Më konë që po blenë, thënë njërë, hajde. Po është po blenë. Koha perfekt njës, koha perfekt për më shëtit fllat, nëzet ama fllat. Jeni subin Armend dhe shkoni pa manimuar subscribe aty me kroshin. Ky është ai me ky është ai me me, me maskë, po. Nuk u dojsh ashtu se thashë tani marrastane e policës shkon të boksi hajt. Dhe shpejt ba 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 ba. Tri herë nalën policia në 50 metra. Tri herë. Policia. Tri herë ka nalë policia. Tregoj pse policia të ka nalë, tregoj se. Tregoj pse të ka nalë tri herë policia se. Po ti, po ku ke ti se se ky ke vet. Me maskë të nejtë. Do ke maskën me qitë midis Stambollit. Çka është kjo? Ah, po, të kam edhe unë, po. Bira, folëm rësisht, bira, ka djela, ti dhe pa shumë, ti pa zalo. Tu ma shumë rus vëlla paska. Po, A din ti rusisht me fola? Ti për pa shumë ti? Привет, как дела? Привет, привет. Хорошо? Хорошо, хорошо. Rusishtën e u kry rusishtën. Që vëlla, fëmija s'po nalen, jo anë po lypin mi pa gjena Galata Kulesi, ka mos po lypin me hyp. Ah, va, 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 va. Po bëm vlog se po përkujton edhe mu që duna me bë vlog. Po, a? Jemi për momentin ke Galata Kulesi, e kena mrapa kullën, Edhe mrapa e kena Salt Bay. kena bë pak shopping, kena ble anime shirt, bro. Një anglezin, një anglezin, pej Prizrenit po vje Dy anime ditë ka dalë në shirt. Evropë, tash u bo unë e Po, kishe. po, kishe muna Ai. e del diçka. Fit ja u kallzoj Ma na i s'ka qitë ble. kull. He, sa bukur. Qe ku janë këta? Si shotat po ecin këtyre? Si shotat po ecin, një ka një, kështu. A këtë telefon në dorë. Që ky me maskë. Ali, a të nali pa policia? A të nali pa policia, va? E kum hek. E ki pa mirë. Ue, që që pat me, e, pat maskë me ble, ku i nale me Ademin, pat maskë me ble. Një si jotja. Gaf, hajde se po më vinë edhe do suba me ti vjell. O gaf, Markin e kena stresu, Marka e stresu. gaf. Hajde se po më vinë edhe do suba me mi vjell. S'pe njoh kush është ky. U gafi. Ja, ja, s'po të njoh. A do ta blej një gjevrek në një kojë? A, po, një gjevrek ban. Blema një gjevrek, ca buhet. Hajde, hajde. Po kaloni, kam ma një gjevrek, Hajde, Ahmedi. Hajde. Qëre një. Pa pare s'po punon në rifi. Pa pare s'po punon. A do pëton gjevrek? Pa, pa pare s'punoj, shqiptari. Kja blena një gjevrek të. Abi, sade, sade bir simit verebilir misin? Sade bir simit. Ne kadar abi? Që simitin që ta premtova, që dole me mu në video, O, faleminderit. bërëm, Po ti u krym. besoj ty se ma ke mush A hel. jena edhe në vlog? Edhe një shtot jena. Ju, kush ket ju, më falë të ti, kush ket ju, ti kush ket se ti? Kush ket na? Kush ket na? Kush ket na? Wait a minute. Who are you? Kush e sheh qit video, bëne dislike. A thot simitin na me aerokrem U pa thash. ta bo. A, me rëkëm baba duhet mu desh pak. Me rëkëm duhet ala pak. Që s'na ka bli neve, se edhe na me ty jem, po. Po, a? A, ne me që e, boll, boll hongra, ande, e, po na, e, po në të edhe gjevrekin sa për video, be, jo me hongra. Po po kena, o daj. Që e të dhe poshtë, be, mo, mlodhët, mlodhët, ha? Edhe soj kena. Po që ne farë A, po do në me të koma, po do një kështu me anije. Me qa shkojna ma shkojna. Me anije po, me anije po shkojna. Kom që të Ronaldos më kam bo. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Ej, kena hypë sot, sot, asa sot që herë hypë po shkojna në Kadıköy, me një qytet tjetër, edhe vendosëm me hypë anije, se ma fllak pak edhe ma bukur. Kështu është sot koha perfekte, edhe kështu Grupi muzikor nga Kosova. Po, nashta seni të më një se është motori shumë, shumë, shumë në zotë nalë. Edhe mirë po esnja, kena hongër, kena pi, në banjo i në banë, biletet i kena ble, në shkojna pas dite, edhe në pazar. Hajde pra, vazhdoni me kështu dhe çka po mendoni për këtë trip. A ja ka vlet, a s'e ka vlet. Me kerr jena dërmu, kush e kena pas kerrin, po për mu ja ka vlet. Nëse unë prej Vjenës në Prishtinë, prej Prishtinës në kerr edhe për Istanbul. Hajde, të këshirin se qysh ka më kalu kjo ditë sot. E, kuku për mu. Qyre njëri të bo vlog. Youtuberi ma i mirë në botë është, ha? Njeri ma të mirë s'kum pa. Ua, po mirë, po dojtë le ti. Far iPhone o ky? Ky është iPhone, 16 Pro Max. E, së se, vetëm pro po. po na qet pak si plak po na Okej, qet. tash për momentin jena tek Karaköy, a jena Kadıköy, Kadıköy. jo. E ku që more? Jurë, ma shpejt. Hajde se pe bojna, e, hajde se pe bojna markin synet. Apo im shumë se pas ka vend shumë. Hajde pas se doshme pas ka nis. Hajde be, hajde be. Pe bojna markin Ma synet. prejnë ti. Hajde, nxirre. Jo se kanë lidhur, po më duket se e, markin pe bojnë synet. Është i vlerë pare, bo. Ka familja. Bire, bato, çfarë kallaballëk. Çe be valla shko ka, çe? Tre ditë më vonë. Dita e katërt sot, a? E treta e katërta. Se pra mu metëm s'mujtë me bo vlog, a? Alo, alo vlogi se më krya, e dim be, që katër ditë në Istanbul hele vlog, s'po më jo, tu pi çaj, tu pi kafe. Nese, sot dolëm veç na tre. Kështu që u vazhdojmë na sot një orë, dy orë vetë. Mandej mbrëmje se di se çka kena me bo. Kështu që qef, chill, chill out. Where from? I'm from. Ali, a gjithë saat, Ali? Jo, jera në kërkim 300 milionet, po s'ka. Ha? Në 400 milionet s'ka. Po lypim saat a 300 milionet me 20 euro, eh? Ti 20, unë e 10. Edhe s'po na dalin. Ha. Njerëz, ku ka shtritu Turqia, një saat fals, sa, se lypshin 200 euro, eh? A da dalim të rëzë, haj. I bujnë atë fola njerëzve. He, full Istanbulli, e, që? Full. E, se kom bërë me që në Istanbul, qatë shumë veta pas ka. Po tash ftoft dimër, po kua e but, kua e nxet. Shumë njerëz pas ka, shumë. Jeni të po unë Ali edhe këto jena në qytet, ata fëmija tjerë ala, ala në gjumë. Ora 2 ata ala në gjumë, a? Mandej na ku lodhim, shkena flenë, ata dalin mandej. Niye baktın ben şu anda? Hayır niye baktın ben anlamadım. Niye baktın? E, po blejnë njerëz. Peki presim këta. Ali e ka ble saat Ali, ka ble orën. Armendi, ke 200 mijë, Armendi e mur për 100 mijë. E kena ble, unë i kom ble dy. Unë e një s'po ta fare. Ky një. S'po dina, adin, Ali, a, e thilin policin se po na hek dikush krajin. Unë e them shefi sa po muj. Në mshilin. Po po. Ata, jena dy brit ata tjerët, ata kanë hup dika për mas. Shkujmë aty se s'muj me në gjithë, kena im pazar, s'po dina që me dalë. Kjo. Tjera ka ta sjellë, s'po dina ka me dalë. E, fshyrë bëjnë të ardhë ata se s'muj me në gjithë kura. Shkuj gofit bëjnë në jena qëtu. Kanë hup ata, s'mujnë me gjithë. Hajde mos e di që muni, e. Shkuj bese vdi që muni mu. A i unë të? A, e. Hajde, shina pas pak në Kadıköy kismet, a? Me zori gjetëm këta shqiptar tjerë. Ku jeni shqiptar? Me zori, që në ka po? A, a po vina? Pypi Manisës po shkojmë në Kadıköy me hongër, këta po bënon të bërë. E, ka da që ky niset, gafi? Ky niset shtesh? Otuar. Hajde, Kadıköy, Kadıköy, yürü, yürü. Ku e morat kofer, bab? Ku, ku e? Po mirë çdo. Armend, a mujna mi bo një dy xhiro, s'ka nxjerr kërkush apo? Po më A po shkojna apo? Se deku. Shkojna anej, na bjen apet çto, apet na çon anej. Bura, po do një mja qitë kanë një cigare, se kënë si nusë me lyp. Nusë me lyp. Çe, çe. U, kërë të pa. Kërë se po deshish, po deshish, po deshish, pa. Arnaut, abi. Arnavut. Arnaut. Bro, can I drive? Can I drive? I have driving license. No? I have. My brother drive. My brother. Hello. Por favor. Can I drive? Ai no, poli migrani kë. Hajvani. Po po Ivan u shen. U shen. Kosova, e? Arjan Zegarova. Futbolli. E do Zhegrova. Zegarova. Yeah, very good bro. Muriqi abi. Bro, can we smoke here no? Unlucky bro. Me gallata. Që njëri po bën video. A ka kablën e iPhone-it në kush? Kablën e iPhone-it a ka në kush? Unë e kam, në dyera. Jo, s'bon kjo. Po, po, taksi. Shumë jam të mbrim kam. Unë nisëm njerë, njerëz, unë nisëm për në Kosovë, po duket. Jore kuferi se pak e që A, ti, të pas ka thy kuferi ty, e? Sa që ato senet janë kofer, apo bir? A? Që ato senet janë kofer. Cilat sene? Mia, shalli, po po në qiti. Gaçe, a, gaçe ki ble? Kush ka ble gaçe, më kallzoni? Alo e tu bo vloga? Po. Nale mërmo. Jo më shpenali. O, zot. Ka ble senjorita. E, kena ble, kena ble sahatat e ka. E, Ali, sa është ora? Kur të Spider-Manit ka ble Alia. 5:36. Kur është të Spider-Manit? Po, shka po gjen një nati, bab ty. Qëre kafi qëfarë, qëre? Rolex? Kush nuk ka, nuk ka. U mërdhinën, u mërdhinën. Flat, flat. Na qenë bazar kënë nxehtë vesh tash këtu flat, ama me të kënash flat, ja. Çka vendosëm? Vendosëm me shku në Kadıköy anën tjetër për me hangër darkë. Se këta fëmija, jo unë du çokolino, jo du plazma cake, se njoni bile lyp kjo buk me aerogram. E bile njoni tha për shesh me çaj lyp, kjo po s'kam s'kam i bo për ma. No, është po shkojnë në një Kadıköy me hangër diçka edhe inshallah pështojna për sonte. Pra sot na ka met edhe nesër të ditën, ma na shtona kisme në mëngjes kena munis për në Prizren. Kështu që vazhdoni me na kështu deri në fund. Ky ka me qenë vlogu i dytë po m'doket, se veç dy vloga m'doket, më shumë s'kena mujt me nxjerr. Pra kënaqeni edhe mos harroni me bo sub. Edhe çaja po na vin. Ku ka më mirë vëlla. Pra jemi të shku drejt Kadıköyit. Barabart me shoferin. Eh. E, kush e ka muzikën e Titanicit? Kush shkon këta hajvanat? Ikën a? A, e. E Allah. Barabart me Titanicin. Hajde! Ku po shkojmë? Hajde, që jena, të nalë. Ai kre nalt, kre nalt. Mira, mira. Që ti ke, ti me kofer. Mrinëm në Kadıköy. Tash e kena problemi tjetër, çka me hongër. Tash 8 veta, po den 8 sende tjera tjera me hongër. Hajri koft. Gaf! Gafi! O, Gaf! Gafi! Dysh, dysh, andena se kënene kena shko. Këto fillimi edhe këqyrim më të shka po tani. Ha. Daha farklı şeyler dönüyor. Jemi jarë, babë, si më shkon në prezent, kalo. Marum të ecë, diqëm të ecë. Diqëm të ecë, ba. Red Bull po bim, janë diku 1.2 milion lokale këtu, nga Filip lokal. Ha, va, va, va. E, ku pulemi, ba? Edhe nalt pas ka, la mo. O mërshina, kush do më hongër? O mërshina, pas të nesi, që? Në bëmë shku që të me kështu mesi, mesi në qëri. Ku më shku? Ku më shku? Nëse dush, o mërshina më hongër, qëtu. Mesi në sytë, shka ka qëtu. Hajde, hajde. Hajde kështu. A, a janë kështu më është të feqën e Që e San Sebastian cheesecake për ti. Eklera. Eklera, që? Eklera mini? Qa me hongër o djemë, kallëzëm. Qa me zgjedh, qa me zgjedh, qa me zgjedh. Qa me zgjedh. Një cheesecake, një asterix. E, ndjema, ju, me na fal neve që jemi të hongër të pi se na jena para Ramazanit këtu. Kështu që kjo video ka me dal për Ramazan. Që kjo torte, ha? Po, besoj që nuk i dhënoni me neve që pi tregojna këto torta këto sendet. Po, po mundohemi këtë video me qitë mas iftarit. Kështu që mos më ju pengu edhe juve edhe neve që elbete dikush mos mos menon se jena këtu për për Ramazan. Pra, këtë kjo këto video janë para Ramazanit. Këto torta që bëjnë gjithmonë janë para Ramazanit. Pra, do të këtë video na kena me qitë edhe ju që jeni të e pa mas iftarit që mos mi pengu kërkujna pa. Peace një. A bulim ja? Sens po dhana. Bashkë me malën. Që bo, pasha zotin O, që ajo ka fisa të ja? Po. Po. Po, da, po, çka Hajde. Bon, veç ulëse. Merat. E bre, Adem. Veç edhe një karrik. E mu baqa? A i këshyren kip njerë, ama, ama me kipin. Jemi live në kik, a? A jemi live? Live jena Jemi, bacën live kik. jemi. Se di auto punu mirë, veç pe provojmë një ta këshyrim. Jo, mirë, mirë, po. Ulëm këtu me pika një kafe se di që. Peace njeri, peace, peace. Bëjna torta jo? Po bllokohet a? Ka një kafe, një tort, dy baklava. A? Dali. Përzije tëndën, e Jo, unë shkonovi me përzi, merë. A, Merë që, a, a do shkum, merë shkum. jo, jo, shkum zdunë. E mirë. Armend Kingi. Po Qëra? dhe po, normal. Pasha Armend Kingi, hashtag. Normal, normal. Isoki po thot hashtag Armend Terminatori, këta po komentojnë Armend Kingi. Që ashtu jem? Pra, tonë ditën sot rrugë jena konë, tash jena nis për në hotel. Edhe mja fut gjumë, qupa qupa edhe mja fut gjumë, kisme. Pra, për sonte, maroj. S'lanë me flet shqiptarët, a. Në gjesi natës, ngoj, ngoj. Fatushin Leona me hajtë. Two hours later. Po i burra tërë është autobani, për që ato atin nuk shihet mirë. Ja nisi Isoki. Jo, mos e po po, po thot. Jo tani më ka ardhur 20 litra po keri po harxhon po. Ja nisi. Që, që. Që bash këtu s'bon interneti, bash për sherr t'Isakit. Te na është ora 4, po. Te ju është ora 2 fix. Te ju 2 te na 4. Po, pa, di që ka këtu rada? Për ime? Oho. A, po, vallaj, ka rada. A di që din? Ka blica. A e di që, a din që në kufi ku të më ishtë thët i ki 48 dënime. Po, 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 po. A e din ti? Po, po. Nale, nale Isak, nale Isak se radara Isak, nale se ka shumë radara që kur të më ishtë kufi duhet këtë këtë dënimet mi pagu. Kufi krejt duhet cash paret mi pagu. Duhet hëmi apo? Ua, grupët bëto, më zisin lap. Çka janë more këta? Çka ke more? Se di, që, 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 që. Kem të umyt gajbet, e midis autobanit gajbet, e ha. Kështu një gajbet, bura, kështu një. Kem të umyt, o! Oh! Spoilerave, a, spoilerave. S'kem qa mi bo. Dit, djath, djath, E ke dorën, ule dorën. E, ka met njerëzit spoiler. Po. Po fundi. Ka 10 ka 30 dita në. E, djema ka ndodhur një ndeshje e vogël, na Jo, ka met mër do fan gajba. ndeshje, mër. Jo ndeshje, po gajbet na ka met për fundi. Gajbet, midis rrugës, që atje e kamioni. Ah, Shikon me në portokall në sen. ah, e. Hajde, veç pak ta mojmë qëtu telefonin. Ama, ama, për marrë me vetë. Armen, iqu. A heke? A ka hala? Po hala paska, prit, prit. Prit me shtag, a e, prit. Nxerre shtagën. Që se, Qaj me kamion u kanë. Po, Armen, mane, Armen. Armen! Prit se rruga, e. Prit se një kamion po vjen. që ne, ama, Prit veç pak. Rrymi që aty, Armen. S'merr vesh, bo. Rrymi, baba, 30 veç pak. Një, Armen, një 50 gojbe kanë rrugës, a? rruju pe qytyt, Armen, se jemi dis rrugë. Veç pak, hajt, hec, hec, Hec për pora. hec. Hec, jepi gaz.